Mirëmëngjesi, ose mirë ditë e gati. Sa bukur të shikojmë shumë buzë qeshje, shumë atmosferë festiv që jemi bashkë, apo jo? Është vërtet kënaqësi që edhe që kemi zhurmë me njëri tjetër, duket që kemi gjëra për të biseduar. Ne kemi një diçka e veçantë që festojmë sot, edhe duam të fillojmë me një këngë që quhet Emanuel. Emanuel është një fjalë që merret nga Izrael, nga hebrejisht, që do të thotë Zoti me ne. Kështu që do ftoj grupin të vinë këtu para, edhe të nisim me këtë gjë. Hajdeni. Që keni takuar njëri që keni në krah, por sa të vi grupi adhurimi, takoni edhe një herë e thuaj gëzuar Krishtlindje Emanuel Zoti me ne. Njerëz që keni në krah. Njerëz që keni në krah. Gëzuar, gëzuar. Krishti u lind. Është mrekullueshme që ne të gjithë si kishtë të kremtojmë ardhjën e tij si foshn për të shpëtuar popullin e tij. Kjo është gëzim dhe ngazëllim për zemra tona. Ndaj le të çohemi gjithë së bashku dhe le të japim lavdi mbretit ton. Zoti mbjem gëzohur ba, ta noshti mbretin ton, një vënd t'i aftë që zemër sot, edhe që të një kënd. Edhe gjithë zonë në kam. Janë shpëtimtari juaj,
Jesus.
Se do të këndojmë këtë këngë të fundit, do të ftojmë Markun sepse ka diçka për të ndarë me ne. Mund të rini me këmbë, s'ka problem, ose si je ulur. Besoj, pak a shumë të gjithë jemi në DNI për situatët që ndodhi në Sanjolasi, për familje që është duke vuajtur, familje Elmazi, që ka patur këtë zjarë, që kanë humbër edhe njëri
në familje javën e parë. Dhe ofertët që do të mblidhemi sot, edhe këto ditë në vazhdim, do të shkoj për të ndihmuar gjithë që japim, do të shkoj për të ndihmuar këtë familje. Ne jemi duke përpjekur, duke organizuar për të ndihmuar, për të shtrehur edhe mbetutja. Në qoftë se nuk jeni në dijeni për situatën, mund të pyesni mua ose tjetër pas, por ofertët do të jetë për këtë punë sot. Ne duam të mbështesim këtë familje në kohën e krishtlindjes, në kohën e krizës që kanë ata, kështu që le të japim edhe me bolek, që Zoti na ka dhënë për të ndihmuar këtë familje. Le të këndojmë së bashku, mund të qëndrojmë me këmbë përsëri. Sa fort tu es, je ne sais pas te nommer. Je peux Thank you.
Vendodhi që atë ditë u shpall një dekret nga ana e Cezar Augustit për të regjistruar gjithë botën dhe të gjithë shkonin të regjistroheshin se cili në qytetin e vetë. Por edhe Jozefi doli nga qyteti ti i Nazaretit të Betlehemit për të regjistruar bashkë me Marin, gruan e ti të premtuar e cila që është atë zanë. Kështu, ndërsa ishin atje, asaj u mbushën ditët për të lindur. Dhe ja, ajo lindi djalin e saj të paralindurin, e mbështolli me pelena dhe vendosi në një grasht, sepse në han nuk ishte vend për ta. Tani, në poa të krahin, ishin disa barin që rinin jashtë në fusha dhe natën ruanin kopet e tyre. Dhe ja, një angjëll i Zotit u paraqit atyre dhe lavdia e Zotit ndriçoi rreth tyre dhe ata i zurin një frikë e madhe. Por angjëlli u tha atyre, mos druani, sepse unë po ju larmëroj një gëzim të madh për të gjithë popullin, sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar, që është Krishti, Zoti. Dhe kjo do të jetë për ju një shenjë. Ju do të gjeni një fosh të mbështjellë me pelena të shtrirë në një grasht. Dhe me një herë, angjëllit ju bashkua një shumicë ushtrisë qiellore që lavdëron të Perëndin duke thënë, lavdi i Perëndis në vendin më të larta dhe paqe mbi dhe, pëlqim ndër njerëzit. Dhe ndodhi që, kur angjët u larguan prej tyre në qiell, parinti tha njëri tjetrit, le të shkojmë deri në Betlehem për të parë çka ka bërë të ditur Zoti. Shkuan pra me nxitim dhe gjetën Marin, Jozefin dhe fëmijën që ndodhej në një grasht. Por mbasi e pan, përhapën fjalën që ishte thënë për atë fëmijë. Dhe barinë të këthyen, duke përlëvduar dhe lëvduar Perëndin për të gjitha që kishin parë dhe dëgjuar, ashtu si u ishte thënë. Dietarët ndoqën një yll që kishte ndaluar në vendin ku ndodhej fëmia. Kur ata e pan yllin, ata u gëzuan shumë. Dhe kur erdhën në shtëpi, ata pan fëmijën dhe maman e tij Marian, u përkullën dhe adhuruan. Pastaj, ata i hapën thesaret e tyre dhe i prezantuan ar, temjan dhe mirë.
Joy to the world, joy to the world, oh, joy to the world, the Lord is come, let earth receive the King, let every heart prepare Him, Rome and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Vetëm të reflektojmë pak, ne pam disa njerëz që kanë dëgjuar për këtë lindje veçantë. Edhe le të mendojmë se do flasim edhe më vonë, barin njerëz të thjeshtë, duke ruetur delet e tyre. Dhe gjithashtu në të njëjtën kohë edhe kanë ardhur dietarët ose mbret që kanë sjell dhuratë të çmuar si ar, temian dhe mirë. Kështu që pyetja për ne është ku jemi ne me çështjen e Jezusit? Edhe do diskutojmë këtë më shumë. Ku po shkoni me fisht, do të mish, e pse? Do të festojmë! Do të merrni dhurata, po, por edhe do të festojmë. Festojmë, a, po, janë krishtlindje, edhe dite për këtë të festojmë. Ma, ti do të merrni edhe dhurata. E si, Ana, që që e me? Oh, just wish me to protect.
Tani dhe për jetë, këtë ka për të bërë zeli i Zotit për shtrime. U mrekullova, sa bukur bari, këtë nga e gjyve, ne të gëzoj ma të këmë të zinë në ndër e këtë. Them dy fjalë edhe shpresoj të jetë mjaft interesant që të mos mërzisni juve fëmijët. Lidhur me ata që po shikojmë se siç e dëgjuat, siç e dim, ne flasim për një lajm të mirë. Edhe pyetja që them që kemi të gjithë, pse jemi këtu sot? Pse gjithë bota po feston sot? Është kjo. Pyetje që ka në mbar bota, jo vetëm sot, por prej mijëra vjetësh. Sepse edhe para se të lindë Jezusi, judenti ishte duke pritur për Mesia, duke pritur për një njeri që do jetë shpëtimtar. Tani ne dim që kalendarin ton, fëmijët, çfarë vit jemi? 2021 vit pas lindjes së Krishtit. Ne e dim, gjithashtu, që të jesh i krishter është fej më e madhë në mbar bota. Janë më shumë njerëzit që ndjekën Jezu Krishtit sot në historinë e njerëzve. Dhe mund të themi dy gjera për Jezusi, edhe do të shkruaj këtu, dikim dhe drushim. Janeta, në qëmë se mund të shkryrës ato dy fjalë për mua, dikim dhe ndryshim. Dhe qërë do të them? Mund të themi që Jezusi ka bërë një dikim shumë i madhë në botë, mund të themi që ai ka bërë një ndryshim, por kjo nuk është i vetëmi arsye pse të adhurojmë, pse të themi ky është mbret. Se ne e dim, për shembull, për fjalë ndryshim, janë edhe njerëz të tjerët që kanë bërë ndryshim në botë. Në qoftë të se shkosh sot në Azi, do shikosh shumë njerëzit që ndjekët mësimet e Budas. Ka bërë një ndryshim shumë e madhë. Kur isha unë në Tajland, kur kam qenë në disë kom atje. Ose mund të flasim për Mohamedi, ka bërë një ndryshim shumë e madhë. Përsa përket njerëzit që ndjekin ata që thotë. Përsa përket ndikim, mund të themi, janë edhe njerëzit të tjerë që kanë ndikuar në botë. Për kë mendoni juve fëmijët? Kush është një njeri që ka ndikuar? Unë do thosha, një njeri që më vjen në mendje është Thomas Edison. E ke dëgjuar Thomas Edison? Ai ka shpikur një diçka që quhet drita, llamba, elektriciteti. Tani ndikimin e tij, ndryshimin e tij janë shumë të mëdha. Nuk do kishim as celular, as drita, as mikrofon, pa elektricitet, pa atë shpikje që beri ai. Pse nuk adhurojmë ata? Kështu që nuk është vetëm dikim dhe ndryshim që po flasim sot edhe që është rëndësishme. Kështu do të bëjë një vizë këto. Vizion në kuptimin që nuk është e vërtet, por gjë nuk është më rëndësishme. Tani ata që duhet të them që është ndryshe të Jezusi, është një thirrje që beri ai, një thirrje do të thoshe radikal. Shiko këtë varg. Në Ungjilli sipas Gjoni, kapëli 3 dhe vargu 36, shikojmë këta. Ai që beson në birin ka jetë. Ai që nuk i bindit, që nuk beson birit, nuk do të shoh jetë. Bibla është e qartë. Nuk thot janë shumë mënyrë, janë disa mënyrë për jetë. Bibla thot, ai që beson tek biri ka jetë. Ai që nuk beson,
nuk ka jetë. Prandaj ata pyetje që bëre në fillim, qëndron. Çfarë ishte pyetja që shkruhet në fillim? Fëmijët kush e mban mend? Çfarë do të bëjmë me Jezusin? Dhe kur un flas me njerëzit sot në rrugë ose në Tiranë ose në Amerikë ose në një vend tjetër, kur kam një mundësi, këtë pyetje bëj. Çfarë do të bësh ti me Jezusin? Se është i vetmi çështje që ka kuptim për ne. Është një teolog, pak më e njohur se mua, nuk jam shumë teolog, por ai ka emrin Charles Spurgeon, e ai thot kështu. Njerëzit sot, edhe në kohën e tij edhe sot me ne, thot kështu. Beso çfarë të duash, edhe gjëra do të jetë dakord. Beso çfarë të duash, nuk ka problem. Edhe në fund, po ishe njeri mirë, dakord. Tani, duke folur me ju të rritur, shumë prej nesh, po thuaj se të gjithë, e kemi bërë shëtitje tek varezat, në një rast të vështirë, kur na ka larguar një njeri nga jetë. Edhe kur jemi atje, e flasim për gjëra të mirë që ka bërë atë njeri. Edhe pastaj largohem. Por unë po them, edhe duhet të theksoj këtë në jetën tim, edhe për ju, edhe për çdo njeri. Si pas Spurgeon, si pas fjale Perëndis, nuk është vetëm ishte njeri mirë, kishte bërë sa gjere të mirë. Qeshtje për ata njeri, qeshtje për mua, qeshtje për ju, është çfarë do të bëjmë me Jezusin. Dhe sot, do të doje, në qoftë se keni Bibla, kemi futur atje, edhe do lexojmë një pjesë e shkurtër, do të kërkoje në qoftë se mundit, një shoqa jonë të vi këtu para, edhe do të lexojmë nga Luka 2, dhe do të takojmë, fëmijet, një njeri që quhet Simeon. Simeon, po. Edhe Simeon ishte një njeri, hajde këtu, faleminderit shumë. Simeon, ose Simeon, thot që ishte njeri drejt, i përshpëritshëm, i përshtuar ndaj Perëndis. A ishte një juden, jetoj në Jerusalem, dhe a i priste qarë do të bejt tani. Ja le të shikojmë, e dhe gjojmë për historinë e ti, duke filluar me Luka 2, vargjet 21, deri 34. Luka 2, 21, në qofë se nuk keni në Bibla, dhe gjoni me vëmende. Tani, duhet të, parë se të lexojmë, kujtojmë që Betlehem, deri në Jerusalem, ishte një distancë, si këtu me Qinam. Për shembull, imagjino Jezusi të lindë atje në Qinam, edhe prindrit e ti do vinë në Ersek, për të bërë në 20 ditë të jetës e ti, për të bërë një falëndërim Zotit. Kështu ndodhi, në atë moment, Maria dhe Jozefi, bashkë me bebin Jezusin, takojnë Simeoni. Ja të dëgjojmë. Dhe kur u mbushën të 8 ditët për të rrethprerë fëmijën, ia vënë emrin Jezus, emër i dhënë nga angjëlli para se ai të ngjizej në bark. Dhe kur u mbushën ditët e pastrimit të saj, sipas ligjit të Mojsiut, e çuan fëmijën në Jeruzalem për t'ia paraqitur Zotit. Ashtu siç është shkruar në ligjin e Zotit, çdo mashkull i parlindur do të jetë thirrur i shenjtë për Zotin. Dhe për të dhënë flijimin, siç është dhënë në ligjin e Zotit, një çift turtush ose dy pëllumba të vegjël. Dhe ja, në Jeruzalem ishte një njerëz që quhej Simeon. Ky njerëz ishte i drejtë dhe i devotshëm dhe po priste ngushëllimin e Izraelit. Dhe fryma e shenjtë ishte mbi të. Dhe ati i që zbuluar nga fryma e shenjtë se nuk do të vdiste para se të shihte Krishtin e Zotit. Ai pra, shtyr nga fryma, erdhi në tempull dhe pasi prindrit i prun fëmijën Jezus për të bërë me të ato që përshkruan ligji, e mori në krah, e bekoi Perëndin duke thënë: "Tani o Zot, nis shërbëtorin tënd në paqe, sipas fjalës sate, sepse sytë mi kanë parë shpëtimin tënd, që ti e përgatite para syve të gjithë popujve, dritën për të ndriçuar kombet dhe lavdinë e popullit tënd, Izraelit." Dhe Jozefi dhe nëna e fëmijës mërkulloheshin për gjërat që thuashin për të. Dhe Simeoni bekoi dhe i tha Maris, nënës së tij:
Ja, ky është vënë për rënje dhe për ngritjen e shumë vetave në Izrael dhe për të qënë shenjë të folurit kunder. Shumë faleminderit, Gjeneta. Simeon kishte patur mundësi që të përjetoj një gjë shumë e bukur me Jezusin si foshnje. Dhe ata që dua të theksoj për ne sot, është a jemi ne, si Simeon në një farë mënyrë, duke pritur për kush është Jezusin në jetën tonë. Tani, tre fjalë të shkurtër që tha ai atje, ja, ky është vënë për rënjen dhe për ngritjen e shumë vetave. Tani për rënjen e vetave, duhet të them, shumë njerëzit nuk të besojnë tek Jezu Krishti në këtë botë. Kjo është e sigurt. Pavarësisht që ai thot un jam rruga dhe jeta dhe vërteta, njerëzit janë të lirë. Shumë njerëzit, edhe unë kam biseduar me njerëzit, ndoshta edhe ju, që thonë jo, nuk duhet të besoj. Çështja qëndron çfarë do të bëjmë me ta. Faktikisht ne flasim në shtëpi fëmijët, edhe them kush do të qëndroj mbi fronën e jetës tënde. Do të qëndrosh ti apo Zoti? Dhe kjo është çështja që ne duhet të themi, sepse faktikisht sipas mishin ton ne kemi dëshirë që ne të qëndrojmë në fronë. Ja ku është fronin, do të ulem unë, do të them çfarë do të bëj, ku do të shkoj, ja do të bëj këta, por që të ndjek Krishtin, që të ndjek ata, do të thot, ai do të ulet në fron. Ose me fjalë të tjerët, ai do jetë shofer edhe unë do të ri në sedil mbrapa. Ai do të ngas, ai do të drejtoj jetën time. Dhe kjo është çështje për ne. Pastaj pjesë e dytë thot për ngritjen e shumë vetave në Izrael. Jezusi erdhi si një Mesia për judejt, edhe për judejt, edhe atje tek pasazh që pam, ishte si Zoti ka dhënë dorën e tij. Dhe faktikisht kjo është. Shumë prej jush do kujtoni Bobi të lindës, se ai ishte me ne për shumë vite, dhe fjalë preferuar, vargun preferuar, ishte nga psalmi 40, ku thoshte për dorën e Zotit që tërhoqi ata nga balt. Edhe unë kujtoj gjithmonë kur lexoj atë varg ose kur mendoj se si Zoti më ka shpëtuar edhe mua, mendoj se ai ka dhënë dorën e tij dhe se si ai na jep mundësi. Por është një gjë e tretë atje e fundit. Shikojmë që njerëzit do të zgjedhin edhe vetë do të ketë në dorë rënjen ose ngritjen dhe për të qenë shenja e të folurit kundër. Tani në këta është vërtet që pam në jetën e Jezusit, edhe sot, njerëzit që duan të ndjekë Zotit, që duan të ndjekë Jezusit, ka njerëzit që janë kundër atë gjë. Dhe nuk do të thotë që vetëm që unë vendos që të besoj, do të jetë e lejtë, mund të kemi edhe problemet, mund të kemi edhe vështirësitë. Sot kemi disa vështirësi në Shqipëri, por jo si disa kombe të tjerët, si që ka në Kinë, ku ka punuar motën e Ruthi, si në vendet të tjerët, që mund të jetë shumë e vështirë për të besuar. Por do të ketë kundërshtim, kjo është e vërtet. Tani duhet të mbyll me një shembull edhe do kërkoj një nga vajzët që të merë atë, që është Jeshile atje, merë atë aty, po. Ata qese, e kap dot? A, të herë, shumë mirë. Tani, më duhet disa fëmijët, një 5-7 fëmijët këtu, ngredon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hajde një këtu, dhe hapuni këta edhe më trego që do të bëni me ata. Në ratë të parë, po, shumë mirë. Kush nga ju mund të më tregoni çfarë është? Parashuta, po.
Edhe qa bejmë me parashut? Luajm. Po, por pse jashtë shpikur parashut? Për lojrat? Jo, pse jashtë shpikur parashut? Ha, për të hedhur? Shumë mirë. Tani, si e hidhet? Nga aeroplana, po jo? Shkon aeroplan lartë, pas taj qa bejmë me parashut, ku e vendosit? Në çanta, në koriz, edhe pas taj hedhim. Ha? Shumë mirë. Kush është gati të shkoj lartë në aeroplanet e hedhë me këtë parashut? Me këtë parashut? Po. Me këta jo. Ok, shumë mirë. Në qoftë se unë paketoj këtë parashut fëmijët, edhe vendos përsëri në çanta, vendos në koriz, do të hedhë? Kjo nuk është ndërtuar, mjaft e mirë. Në qoftë se do hedhësh nga aeroplan, do një parashut e mirë. Tani unë di që një dy njerëzit këtu kanë hedhur nga parashut, një Simeon tjetër më duket, nga aeroplan. Por në qoftë se unë ishe lart në aeroplan, faktikisht nuk do të hidhesha. Nuk e kam pak frikë për këtë gjë. Por në qoftë se do bëja atë punë, unë do të siguroja që parashut ishte sakt, apo jo. Sepse jeni duke e rënë, edhe në një moment, ata do të shpëtoj. Në një farë mënyrë, Jezusi edhe jetë me Krishti është si parashut për jetën e përjetshme. Sepse, ai që beson në birin, ka jetë. Ai që nuk i bindet birin, nuk do të shoh jetë. Si që thash janë dy gjera. Se nuk është vetëm, Jezus i erdi, unë e besoj, edhe një ditë do shkoj në qjellë, sepse e kam parashutën e duhur. Qeshje në dytë është kjo qeshje e fronit. Jezus erdi për të na treguar rrugën, për të na tregoj që ai është vërtet. Por, a i ka thënë, shiko, nuk është vetëm në parajs, është si do të jetoni këtu. Qa do të besh me mua qëto dit? A do të më lejosh mua që të jetë në fronën e jetës tënde? Dhe qeshtje që duhet të mbyllë me këtë qeshtje sot për ne, është gjithë se cili që të reflektojmë. Sot është një ditë e veçantë, se është Krishtlindjen. Është një ditë kur shikojmë barinjt, dietarët, kur shikojmë njerëzit në mbar bota, kujtojnë lindjen e tij, që kanë ardhur tek ai, kanë ardhur tek kisha dhe do vinë në vazhdim sot. Por çështja është çfarë do të bësh ti? Personalisht, nuk është vetëm, ja, kisha një jetë të mirë, jetoja mirë. Çështja është, a do të lejosh ti, a do të zgjidhësh sot që Jezusi që të ullet në fronën e jetës tënde. Unë vetë si Marku kam bërë atë punë kur ishe adoleshen, kur ishe 13-14 vjeç. Unë tash, unë duhet ti të mbretëron në zemrën Jezus. Po, për ty, a ke bërë atë vendim? Ose ndoshte jetë duke menduar? Ja, mund të jetë një hap e mirë, por nuk e di në qoftë se kam mjaft besim që të bëj atë hap. Unë do të, ju vetëm të sugjeroja, por do të lutesha. Mendo për këtë çështje. Mendo për veten tënde, është çështje më e madhe të Krishtlindjes. Ai erdhi si shpëtimtar. Ai erdhi për të ofruar jetë. Por në qoftë se nuk pranohet ata, është mbetet dhurata nën pemë. Në qoftë se nuk pranohen ato dhurat, mbetet pa hapur. Duhet të pranojmë të hapen e themi, po, ti, Jezus, mbretëro tek unë. Letë mbyllim me një lutje, edhe pastaj kemi disa lajmërime, përsa përket në vazhdim. Letë lutemi Zotit. Përëndi dashër, faleminderit për këngët që kemi dëgjuar, që kemi kënduar
duke menduar për Emanuel, që ti e me ne. Faleminderit për dramë, kur pam njerëzit edhe rikujtojmë edhe ne, se si erdhe ti, si fosh një vogo, se si erdhe në tokë, për në na treguar të vërtetën. Kujtojmë gjithashtu këto vargjet që kanë thënë fëmijët, kur Bibla tregon shumë të qartë që ti je i vetmi rrugë për në jetë, që ti erdhe jo me një këmbgulje të keqe, por një lajm të mirë që prezanton jetë, që ne të kemi jetë me bollëk, këtu edhe për gjithmonë. Zotë Perëndi, duhet të lutem në veçantë për njerëzit këtu që nuk kanë vendosur që të ndjek ty. Edhe lutem, o Zotë, që ti të prek zemrët e tyre, që sot do jetë ditë që ata do të vendosin për ty. Faleminderit, Jezus, edhe lutemi në emrin tënë. Amen. Ne e dim që Jezusi nuk mbeti në tokë, as në varë nuk mbeti, a i mundi vdekjen në kryqë, a i mundi vdekje dhe e iku lartë në qelë. Dhe është me gëzim e madhë që kemi këtë gjamin i ri këtu, ku shikojmë edhe kryqi, por gjithashtu atë plumbët që simbolizon fryme shenjtë. Sepse kur Jezus i largoj, a i thotë prisni, do vi fryme shenjtë. Edhe kjo është një diçka simbolik për çdo njeri që vinë këtu, që të mendoj që nuk po largoj, edhe jam vetë, edhe Zoti është në qiell, por fryme shenjtë të jetoj, do më thënë Zoti të jetoj, vetë në zemrën tënde. Kjo është një premtim që ne kemi kur besojmë tek Perëndia. Tani pas largimin ton këtu sot, ne do të kemi një mundësi, në qoftë se keni dëshirë, mund të bëni sa foto me familje tuaj, në qoftë se keni zbukuruar nga pak, mundet ose me një shoqëri atje, edhe do jetë Pavlo, edhe sa djem me Pemen atje, do bëni sa foto që mund të merrni, ose në qoftë se do bëni një foto këtu, mund të vini këtu, para Pemës, e shikoni këto dietarët edhe këtë gjë, dhe gjithashtu, shikoni këto qirint, kemi qëndruar deri në fund, edhe do kërkoj Sara se ke ndezur të tjerë, në qofë se mund të vish para, edhe ndezat të fundit. Sepse si qëta edhe Simeon, ata që dim neve, që e erdi drit në botë, botë ka qenë me erësire, sa të vish pëtimtari, dhe drita që erdi është vetë Jezu Krishtit. Nesër, kemi një film shumë të bukur, fëmijet, që do shikojmë këtu në orën 11, edhe kemi një program, kështu që shpresoj që gjithë fëmijet të vini nesër, kemi sa gjera edhe të veçantë, për juve nuk do të them të gjitha, por në 11 nesër, për të ardhur fëmijet, edhe do të festojmë. Po për ju të tjeret, edhe fëmijet sot, kanë dy festa, se do kemi një kohë një si kokte e vogu të godinë tjetër, që të kalojmë kohë në miqësi, dhe duhet të bëj një sfidë fundit, ndërsa largojnë. Bëj këtë pyetje një njeri, çfarë ka bërë, çfarë ke bërë ti, a çfarë do bësh ti me Jezusin? Është vështirë që të bëj këtë pyetje do një herë, se ne themi, po njeri ka besimin e tyre, njeri ka mendjen e tyre, por ditët po ikin. Jetë tonë këtu në një farë mënyrë është e shkurtër. Le të flasim me gjëra më të rëndësishme. Edhe kjo është, çfarë do të bësh ti me këtë njeri që erdhi, pikërisht që festojmë sot? Le të qëndrojmë me këmbë, dhe ndërsa shkojmë, duhet të them një fjalë mbi ju të gjithë. Duhet të them, shkoni në paqen e Zotit. Mbush zemrën tënde me gëzim, me dashuri, dhe le të tregojmë jetë edhe ofrojmë jetë të tjerëve. Zoti ju bekoftë.